Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Të gjitha falendrimet dhe lavdrimet tona i takojnë Allahut Azza wa Jall, nësa paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi të dërguarin ton të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vazdojmë edhe sonte me lejen Allahut Azza wa Jall me tregimin e Jusufit alaihi salam dhe me stacionet e radhës, të cilat Allahu Jalla wa Ala i ka përmendur në librin e tij. Kemi thënë se padyshim ajo më e njohur tregimi i Jusufit alaihi salam është ndershmëria e tij, është morali i tij, është refuzimi i tij që të bëhet nga ata që janë të pamoralshëm. Ajo më e njohur Jusufi alaihi salam është do të thotë burrnia e tij që mos ta keq përdor situatën, që të jetë nga tradhtarët, që të jetë nga ata që keq përdorin do të thotë dobësinë ndokujt. Dhe pikërisht kemi ardhur te ky stacion. Domthon, të ajo që njihet si boshti kryesor i surës Jusuf. Padyshim se Allahu Gjalla Gjallahu e përshkruan në detale jo vetëm kërkesën, jo vetëm situatën, por edhe gjithë ato që kanë të bëjnë me ato që ka ndodhë dhe ka pas me ndodhë mbranda asoj dhome ku është vetmuar Jusufi alaihissalam me gruan e ati udhëheqësit të madhë në Egjipt. Normalisht Allahu Gjalla Gjallahu kur të përshkun këtë situatë, pa dyshim e përshkun të pranueshme për natyrshmërinë e njerit. Nga se Allahu Gjalla Gjallahu ka mundësi të përshkun situatën të zhveshur nga çdo emocion, të zhveshur nga çdo aspekt i epshit. Mirë po, nuk do të ishte pastaj e natyrshme, nuk do të ishte pastaj do të reale përshkrimi i situatës çka ka ndodhur aty. Me gjithë këtë përshkrim, do të thotë të detajzuar, me gjithë këtë përshkrim të një dashurie të pakufishme, të një dashurie të pamatur, e cila fatkeqësisht e ka shpier gruan, e cila ka jetuar në pallat, grua njëriut autoritativ që ta provokoj, një djal i cili faktikisht ishte shërbëtori i saj. Aja që ka japë të kuptot nga ajetet kuranore është se provokimi i saj nuk ka qenë ky i pari dhe i fundit, por ka qenë vazhdimisht Jusufi alaihi salatu wasalam në këtë sprovë. Deri do të thotë, nga sa ajo që i po të kuptohet nga jetët kuranore vëllazër është se Jusufi alaihi salatu wasalam është shitur në pallatin e këtij ministri apo këtij me pozitë të madhe në shtet, është shitur duke qenë ende në moshën e vogël, pa e arrit moshën madhore. Ka sa Allahu xhallahu ala thotë walamma balagha ashudda, posa e arriti pubertetin, duke qenë pallat, ne ati i japëm diturie dhe urtësi. Andaj disa dietarë të tefsirit thonë që prej kohës kur është pjek Jusufi alaihi salatu wasalam, kur janë duk në të shend e burnis pubertetit, në ngruja e Azizit, ati dohon ministrit, princit, tu që ka dush me pozitin që ka pas, vazhdimisht e ka provokuar Jusufin alaihi salatu wasalam. Do të nuk ka qenë një herë e dy herë, për ta kuptuar ti domthon fuqinë e kërkesës dhe për ta kuptuar ti pastaj burrninë e refuzimit. Nëse po ti të ngjeni e rastit, njëri në rast bën sabër dhe në moment caktuar bën sabër ik. Mirë, po fatkeqësisht po të përsëritet kërkesa, po të përsëritet situata nuk garanton se nuk bien të optën. Andaj Jusufi alaihi salam nuk ka refuzuar rastisht, por ka qenë kjo një zinxhir i gjatë i vazhdueshëm i kërkesave që ai të përgjigjet thirrjes së kësaj gruaje jashtë. Aja që është e rëndësishme në fillim të kuptojmë është se do të thotë aja që e kemi përfunduar me të takimin e fundit. Allahu Gjalla Gjallahu na mëson se si përshkruhen gjërat, do të se si duhet besimtari të jetë i matur, të jetë i sjellshëm, të jetë i moralshëm edhe në gjuhën e tij. Edhe kur përshkruan skenat të pamoralshme, nuk duhet me dalë nga kufit e tij të moralit. Pas disa njerëz sahi, për vetë si fjalorët e tij nuk e kanë fjalën e dytë. Për vetë si fjalorët e tyre nuk e kanë përshkrimin e pamoralshëm, por në momentin kur citan dikën, kur përshkruan dikën, do të del në kallëpin e atij, kjo nuk bën më ndot. Edhe kur të citojmë dikën të pamoralshëm, edhe kur të përcillim ndonjë situatë që nuk është e këndshme, nuk është e mirë, nuk është e moralshme, duhet kjo të ketë ngjyrimin tonë si musliman apo. Duke mos e cunguar situatën që na e përshkruam. Kjo mështri është padyshim e prezantuar në surën Yusuf apo. Andaj tele në surën Yusuf 2 don të gjinisë të kundërt që në esens
në aspektin e natyrshmërisë dyve, tërheqë njëri ka tjetri. Don janë vetmuar një dhomë, një grua e provokon me shprehje një djalë, pastaj ka edhe veprime të tërheqës, e të ikës, e të fjalëve, gjitha këto janë skena, don që provokojnë epshin e esencë, Allahu xhallahu i përshkruan në mënyrë të detajzuar, mirë po në kallëpin e moralit, në kallëpin e edebit, në kallëpin e mirësjelljes. Dhe këtë na duhet ta kuptojmë. Për këtë arsye nganjëherë disa, sikur që kemi sik, na gabojmë. Nëse shohim jashtë skena të pahishme, të pamoralshme, dhe detyrohemi nganjëherë ose me i përcjell dikun, ose me i kritiku, ose veç me shpresë të tonë çfarë po ndodh, nganjëherë domethënë më mirë është ai që ti pia përshkon me apo pa vetëm me ndonjë ty që po flet ti apo. Don nganjëherë la kulisin kur të përshkon dikush, don jo që e përshuan si të merruse. Atë kuptimin që dikush me kuptu se po ndodhë dhe qka e madhe, diqka e keqe, që njerët me dhejtë të iritohen për kësaj. Por fatë këtësish përshkimi i disa muslimane për gjenë faktike, është i natyres lakmisë dhe joshjes, sa që besimtarë heqë pakon aty, lakmon pëse sukon. E mostasën edhe për skenet e tjera. Gjithashtu këtu dhe me shuzurasën e kurflitet edhe për shambull, na dim që është e lijuar, njëri që me marë grunë e dytë, e grunë e tretë, e grunë e katërt, kjo është leja Allahu xhallahu ala, kush e më hanë bën kufër, del për feje. Kjo punë e qartë. Mi po jo që kjo të banalizohet. Do jo që kërkesa për gruna e dytë të banalizohet edhe të shprehet me shprehje të pahishme. Do të zot nuk i kanë hije besimtarët të flet për asgjë, e lënë për një dispozit nga dispozita shariat, thotën. Andaj na i dim, domthon, edhe sahabët, edhe tabiint, edhe ata që kanë qenë pas tyre, të gjithë shumica e tyre kanë qenë të martuar me më shumë se një grua, thotën. Mirë, po në kërkesat e tyre nuk gjejm shprehje të pahishme. Nuk shohim se kjo bëhet agent ose e kryeson agent në prekupimit një musliman të mënë, gjdo muhabet, gjdo nej, gjdo mejlis, ku të që t'jemi, don metëm, shkum, u plakëm, se murëm, don angazhon muslimat me pun që faktikisht këto nuk janë kallëpi moralit të muslimanit të mënë. Pra si të mënë, edhe pse është e lejushme, nuk duhet të banalizohet, nuk duhet të deli jashtë kontekstit të moralit të besimtarit të mënë. Ani kush e ka nevojën, kush e ka mundësit, dera është e qelë, elhamdullahu ta, po pse e epshi dikujt tjetë prekupimi këtë musliman, vapëtan. Gale gjithë dëkujt. Ti kush është mjaftu, elhamdullahu me një, është bora hatë dhe vazhdojnë me të. Kush nuk o bora hatë me një, ose ka nevojë dhe për 2, dhe për 3, dhe për 4, dera është e qelë, por jo që aja ta kryeson agendën e muhabetet e muslimanë në gjithë me gjithë dhe gjithë neja, vapëtan. Në shikani Allahu xhallahu ose bukur, na përshkruan histat me të vërtet, çdo kush bënë më thon, hajt përshkruaj që ta është problem me dal jashtë asaj çka na e dim se është moralshme apo. Është problem me përmbajtjen në mos me dal apo. Ti lexon surën Yusuf shumë thjesht, edhe nuk bën vakia që dikush nga sura Yusuf më rrit epshi apo. Përkundrazi, e kupton situatën drejt dhe në fund bilansi përfundimtar i sqarimit të kësaj mesile është se ti irritohesh pse që ka gabuar kjo grua apo. Çi kjo është esenca apo? Ta përshkruash realitetin, ta analizosh situatën çu duhet, edhe që pas kësaj, edhe pse rrethana dhe citata me vërtet janë të natyrës së epshit, provokimit, joshjes e kështu me radh, po fundi i fundit që ai që po ndëgjon të irritohet pikë kësaj, gërditet pikë kësaj që po ndodh atë. Jo e kundërta që ndoshta më mirë shkon sikur të thash më e pa, sesa që s'ka qenë aty atë. Andaj ky është Kurani i Allahut azza xal. Për dallim për shembull pe aty në tjera që kanë bërë poezi, e kanë thurë tjera kur përshkruajnë ndonjë bukuri, don subhanallahu, më tepër i përngjojnë i përngjojnë njëri të pamoralshëm, sesa aty që thuan letrar ose poet ose kush diçka, don që natyra aty në mëkon është e pas gjuhë të bukur atë këndshme të mira. Dhe kjo është e para që na duhet ta marrim pikë kësaj si hyrje në këtë rregim. Pasi Allahu xhallahu rahat wa rawadathu allati fi baytiha an nafsihi wa ghalqat al-abwaba wa qalat haytalak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Allahu xhallahu rahat wa rawadathu allati fi baytiha. Dhe e provokoj dhe e joshi vazhdimisht aja i cili ishte kënë shtëpinë e saj. Në shiko që fa përshkimi citatës, s'ka arë kjo për nevoj të kjusufi alisam, apo, dhe në shpeti pas taj mu mashtruj mu provoku, apo. Ka qenë shtëpinë e saj, nuk i ka qenë shëptor, për të regu se Jusufi alihi sëratu asam, kur far shenjën nuk ka ja për të provoku këtë grua, apo. Asë më dvoglen, se nga njerë në ndështa, me vedije ose pa vedije, duke ulshu ndonjë muhabet apo duke jam ndonjë shaj, jep shenja të përgjithshme që ka mundsi pala tjetër me provu me tentu me hitet e jap. Ka njerë bën çështë gabimisht.
Për shembull, në telefon e zgat pak më shumë ose rrug pak më shumë ose vjen me kënë punë, pastaj ajo puna është me parathonë dhe me pastonje e kështu me radhë. Gjitha këto kanë mundësi me kon si lloj mesazhe, pa desetërse kena mundësina me vazhdu dhe matutje muhabetin apo. Nështë njëna pale bën pa qëllim, por të tjetër aktivizohet me qëllim apo. Andaj Allahu xhallahu ka përjashtuar mundësinë komplet në start që Jusufi alayhissalam s'ka qenë shkaktor as nga afër as nga lart për kur gjë. Përveç se bukurisë e ka jep Allahu xhallahu ala për kësaj fajtora jep. Andaj aja ka provoku, ka qenë shtëpinë e saj, pasi Allahu xhallahu ala ka thonë wa ghallaqat al-abwab. I ka mbyll dyert, apo. Me dhunshëm, ka dashur me detyruar Jusufin alayhi salatu wasalam për me kry aktin e amoralitetit, aktin e zinas, domthon që fatkeqësisht, po them fatkeqësisht është turp që njerëz e bojnë këtë punë. Hiç pa kon haram. Hiç pa kon haram, ma zinaja është turp për bita e ademit apo. Hiç pa kon haram apo. Është turp për bita e ademit. Mos lasim plus asaj që Allah xhallahu ka bu haram apo. So që kjo ka bu galle katil e bab, që në mas pari ka qenë shtëpinë e saj. Pastaj aja e ka provoku. Pastaj aja e ka thirr ka vetja vet apo. Pastaj ka galle katil e bab, i ka mbyll dyrt. Pastaj ka hey telek, afrohu ka hon apo. Jusuf e sëmë që ka bu, kale ma adhë Allah, zotin e rujt, ma adhë Allah, e u dhë billah, në shikën e reagimin e Jusufit alaihi salatu wa salam, ka dhë, innehu rabbi, ahsene me thuaj, aja është rabbi, kë fjole rabbi, në gjuhën arabe, dhe më thonë, na e kuptëm zë kunë ishi zotë jam, rab, rabbul alemin, zotë jam, kë fjole innehu, me dëvërit aj, kë fjole aj, ulemat e tefsirit, i kanë dy mendime se ku kthehet kjo aj. Disa thonë se kthehet tek Allahu Azza wa Jall. Apo mazallahu më bë këtë punë, ka se aj Zoti jam është ai që më ka ndëruar deri tash, nuk e shkelën e mirësinë e tij që më ka ndëruar me të aftë. Ndërsa disa thonë se kjo hu innahu rabbi, ai është Zoti jam që më ka ndëruar, disa ulema thonë se kjo kthehet tek ai zotnia e shtëpisë atë. Larg asoj unë më bë këtë keqë me gruën e tij apo. Ai më ka ndëruar. Pe kur u koni vogël i kujtohet i ka thonë e krimi me thua. Ndëreje vendi ku ka menajt aji, aje ka përësit, dhe mirësia e ti nuk e ka arru Jusuf a.s. Se ju ka gjithë mirë, në të të ka dash me edhon këtë distancim, donë se une nuk binë këtë punë atër. Aja që ka është më rëndësi këtë lazina me ditë, është se pa e marëm se kjo përemri hu, aj, këthejet të kë personi, të këburi i grusë, apëtën. Kjo është i situatë me të vërtej që njëri hupë në te, apëtën. Nëse aja nuk i ka thonë para prakesh ditën e hane, në ora 5, këmë të mshilë dirën, të shemi pas vakë që shka këmë i thonë, apëtën. Ska qenë kështë, apëtën. Aja i ka thirë për shërbim, aja i konë shërptor. Apo, edhe që zakonisht, aja i ka i ndonë me pastru ose me prudit që ka shërptor ka qenë. Dhe befa s'ka ndodhë ketë kjo, apëtën. Ka dhoni përgjigje, apëtën. Që ulemat pastaj janë kujtu me faqe e faqe me komentu pse ka thonë që të përgjigje Jusufi alayhis salam. Se njëri vëllazni që nuk e ushqen vetën e tij kur me haram. As me mendime haram, apo do të thonë kur ti goditje kur vjen ai nuk ka mundsi me bua dhe haram. Apo se përgatitja më për shembull njëri e ka stop zinë kur edhe kjo e ka premë këtë punë e këtë punë mrena. Ato nuk i shkon kur lakmia atë kuptimin don që nefësat me bumë të shansë, do nuk, aja është i premë këtë punë. Kur vjen kontakti me haramin, automatikisht aktivizohet qëndrimi që ty do këtë befas, por është ju shqyb me vite për para, nuk gjenë që kështë të apëtën. Ande ka honë, innehu rabbi ahsene me thuaj. Shekhu Lisab i Bëntejme Rahimullah, kër e ka komentu këtë pjesë, thëtë kështë i Bëntejme Rahimullah. Thëtë arsjetimi i Jusufit a.s. Pse nuk po i përgjigjet kërkesës edhe thirrjes së kësaj gruaje, është më vërtet i mrekullueshëm edhe magnetës kur të mendoj shapta. Sa ajo është arsye tu? Aja ka bue, ka thirr, ka on, mos më kon mazallah. Ajo është zoti, ajo është zotnia jam. Në këtë arsyetimi i Jusufit, pse unë s'po të përgjigjet aty japta? S'ka thon kjo është zina, s'ka thon kjo është haram, s'ka thon pse ka thon çit fjalë japta? Ti në këtë rast për mervozu kimë 10 shprehje japta. Pse e ka zhjith që shprejet të ndërlidhur me burën e sajnë, apëta? Kjo është më rëndësi, apëta.
që na duhet me uduku në njëne që saj që e ka thonë Jusufi alejhi salatu vesselam. E para, që ka përani Ibn Temi Rahimullah, se njerëzit që në kitutin Allahot Azogjel, që matin me peshoja tjera, duhet me i tut me që të qkatutet, jo me të qkatutet shtjatët. Me thonë, ki vrika Allahon, se ko gali Allahon Azogjel, me pa pos gali Allahon se kërmë qilë, dyri se kërmë bëku të punë. A dhe ne ka njerë për shenë me dikën dhe me ki vrika Allahon, a i bëha kja vjerë dhe bënë gjithë shka. Jo, ato duhet me tut me diqka tjetër, e në të mësh me nalë të kufini të jepë. A në thët i bëntim, rahimullah, e ka përkujtu me burën e saj. Se me pa përkujtu me Allahon gjellë leura, kështonë kësë të kur gjopë. A në subhanë Allah njerëzit, në fatë keqisht, nga mosnjohja Allahon gjellë leura, e bëjnë Allahon azo gjellë, do në shikuesin matë parëndësishim, apëtan. Edhe pse këtë bota me uqu me i denu, Allah nuk afrohet përsa afer me ato që ka komunësi Allahon gjellë leura me i denu, apëtan. Sigur se kam bu munafikat. Thëtë Allahon gjellë leura, istaghfuna minka wala istaghfuna min Allah. Mshefën piteje, ruan piteje, sruan pi Allahut azza jalla. Sruan pi Allahut azza jalla. Dalin të mirë, flasin mirë, ndërsa kur shkojnë në ambient të tjera, tjetër version funksionon pastaj atje afër. Dhe për besimtarin, mjafton thonë ittaqilla. Njëri që kur ti thosh kifrik Allah, nuk nalet ku duhet, kjo është kulmi i poshtërsisë afër. Nëse Allahu Gjellera që shtu i ka përshu njerëzit e pist, fesajit, o i dha kile lehu tëkillaha, e khadhetu l'izzetu bil'ithëm. Thetë Allahu Gjellera, kër i thua është ati kifri ka Allahun, e kap kënaria me mëkatin që përbëna pëtën. Do i që nalit të kufini, por e kap kënaria që ka e më të bëne kër kërës përbëna pëtën. Anda Jusuf e zëmë, shikoni këtu so qpejt, në so ka dhalë pika zëmë dërë, aja ka qenë punë sekunde. Domthon e ka përkutu sparë me burrin e saj. E dyta që e ka përmendur Ibn Temi Rahimullah është se ka mendu kur t'ia përmend burrin, se ka përmend Allahun xhallahu ala, kjo e ka dhënë pse. E dyta ka thonë ndoshta kur t'e përmend burrin apo i aktivizohet dëshmëria, thotë sahiu vallë, unë e martu me ata. Ose s'po ku frika pe burrin. Andaj e ka përmend namën të burrit apo namën të mirësisë që burri sa e ka bu Jusuf, të asem, e namën të aso që kjo ka burra, pëtën. E treta, që ka vrejnë për në temi, rahimullah, nuk ka thonë Jusufi, larga saj, Zotë në rutë, kjo është zina. Pse? Se ka, fjala kjo është zina, se kurse thash ma herët, ka mundësi që kësoj grus me dhonë një isharet, se buni u dave tipi burit tënë, martosh me mu, s'ka pësprish punë, e kryna kitë punë, pëtën. A nësi ka thonë kjo është zina, që mësë me onë asë një imit kësaj grue që ti ki shansë më afrutonë, heqë. Pa e ka përmenë me mirësin të më hershme. U kryjë ke punë tash. Burit ma ka punit mirë, tash ke punë, aje nuk gjbohet. Qysh nuk gjbohet e kaluara, nuk bohet asë ardhën që ti pe kërkanë. E kam shilë të gjithë thatë dytë që aja asë mësë me shpresu, ma sënë të dhije kurën e kurën se ka mundë si me prejkë në trupin e pasët të Jusuf Fitalihi Sëratu Osramën. Që ka qëfar këmgullë e vlerës. Apo lar heqish kur fal shansa nuk jep. Gjasë sikur të thash vallahi posaçërisht tek gjinia femërore. Fatkeqësisht është Allah xhallala e ka bëu që provokimi dhe josha me kon pejtynë më pak se pionës burrit apo. Në qoftë se burri nuk ka kujdes, mashtri nuk ruhet. Ngjëre ndoshta gjesin më të vogël edhe të pavëmendshëm, të pa qëllim që jep, ka mundësi atë më qiu mesazhe shumë të rrezikshme apo. Me qel dyrt të provokimit apo. Andaj i dërguari sallallahu alaihi wasallam për mes metodave ti, sa buku në ka këshilu, ku du të me konë vija ndarëse mes bashkët edhe femrës atër. Për shka kësë është situatë shumë e rëzikshme, ka mundësi deri në kone fundit me qenë, këtë në regullë atër, një isharet i vogël, e banë hurë njërin atër. Dhe gjënë i këtë rast, Allah një që përdo me okazu që është atër. Para disa dita isha të lezu një rast që kështë ndonë me një vend muslimane, së më nësi ku ka ndodhë atër. Një njëri, në tëtë, një grua, kështë dërgu një pyetje një hoxhës, një shekut, një orë, po, ja kështë bu një pyetje që ka me bo, në situatën që më ka ndodhë, që ka e kemë dhëllë kësaj motre? Kja, dhe të tëtë, është taku në Facebook, dhe më thonë, me një njëri, dhe onë që ka qenë në prak të vetvrasës, i ka vdek baba, i ka ra këtë familja mbi kokë, veç në nënë ka pasë, këj ma i madhe, dëshprejmë atje, depresion atje, pa punë, ngarkesa e burqëve të babës, e ka praktisë shkollën, dhe ka dashtë Allah, ka dërëla,
për këta rasisht është taku me këta. Dhe kjo muslimane, devatshme, e mirë. Edhe kur e ka pak të ka fis e bilet e këshillojnë e këtë njëre. Ka fillu me e këshillu, kifri ka lanë, këta ty thonë shpresë, dhe me të vërtet kanë diku, qëre kanë diku me të vërtet që këtë njëri mu bu musliman shumë i devatshme, shumë i mirë. Afton. Sa që, dhe më thonë, nona e këti djali e ka thirë këtë vajzën, të e falenderu, e të uru, se ti që, loj që ne ke pështu djalin, për ne ke pështu me familje, me jetë, e ke këthi disponimin në shtëpinë tonë për sëri, me këshila që e ke e papër. Tash, dhe më thonë, u kry e sapi, e ke, edhe pse për këtë kemi vritë tonë, apëton, po te ke fund e ke bo u kry. Tash, ka thonë e djali, a kena mundësi mu taku, veç shkak me të falenderu, nona e me dhëne me të falenderu ty për të mirin që ne e ke bo, apëton. Sa i ka shku mu falendru, po falendrimi pas e ka pas bishët e vetë apëm. E a thët aje gruja, do mëon, pa prit mas, nuk e di pika ka arë, kemi ronë zina apëm. Qërë apëm, peja saj, tu e këshilu apëm. Dhe pej kësaj zinaje ka met me barë apëm. Ta shë e vetë shekhun, apo familia nuk din që ka kumbu apëm. A i po më kërkant për grua, a i po dhe me përmisu për gru, po familia nuk po mje apëm. Qëfar zidhe me bu apëm. Qërë e las një kajrat, tu s'ta mërmenja kur apëm. Po sa so larë ka njëre, pejtë dëvëshmërisë, pejtë në gjenetit, tu hitësht i komë në gjenet, të parën të e qitë, të nëzirë shetani tjetër në pëtën. Qa që shpunë në ndishë, më pëtën? Andi i ka thonë, unë e ti mshirë të këtë dyrtë, së thëmë kjo zinas, kjo haramas, e kam bëndë të gjithë tha dyrtë, pëtën. Sa është e rëndëshme i kjo punë, pëtën. Ka se vëllaj, mundësia e parë që e, pëtën. Dhe sa e rëndodhë që në emën të fetfas me vetë hoqën, pastaj evoluohet muhabeti, e ka mundësi që me rëndi qëka tjetër, e në emën të dinit, e në emën të galis, e në emër të brengës, apër. Andaj, innehu rabbi, aja është zotë jam, merë fund kjo punë, apër. Andaj, si ka thonë se, nuk i ka thonë Jusufi Alehi Sallatu Wasallam, jo se kjo zina, që me lonë i deti kjo gruja, e, kjo së pëdej ka me zina, atëre prish me burën e vetë, e po, që të ndeshë në punë, se dëshuria ka verbu këtë grua, apër. E ka verbu këtë grua, s'ka po me kjo kur që për Jusufi Alehi Sallatu Wasallam, apër. Andi këtë e ka thonë apëtën. Gjithashtot, Jusuf e alëqëm kërë ka thonë, dohonë, ja ka upë shpresën që asë me zina ose du, presën e ka më ka bo mirë, apo, i ka japë këse gruje një farlej goditje dëshpruse, të përjetëshme, se nuk i mundësi të më afrosh mua, si kërët i bëntejme, rahimullah, asë me zina e asë me një qahë, me kur gjë, ka mërë fund kjo punë apëtën. E dyta që ka nëzirën për kësaj, në qofë se i këthejet, thash, për emri, ati burit të kësoj grua, këtu e në kuptimet pëse e ka thonë këtë fjallë Jusufi Alehi Sallatu Wasallam. Por në qofë se, në qofë si kurse kuptohet për të regimit, apëtën, thët ajo, po, a i mlenë mu, apëtën, i këthejet për emri Allahot Azogjel, apëtën. Ane për emri në këtë, aja është zotim, fillimisht i këthejet Allahot Azogjel, e pasaj i këthejet burit e gruas, apëtën. Në qofë se i kthehet burrit të gruas, i tham kuptimet apo. Në qofë se i kthehet Allahut Azza wa Jall, jepet të kuptohet se edhe në qofë se është i kënaqur, ai nuk ndal nuk është, ajo është haram kjo punë apo. A ne sigurisht se sot për shkakun në përligjet perëndimore, apo në qofë se është dhun, s'don gruaja, dënohesh, po në qofë se ka pajtim ndërsjell, nuk prish punë, kjo s'është zinë apo. Andaj është ndaluar me pas gruën e dytë me një çah gru, po nuk është ndaluar me pas dashnorë apo. Që bashkë jeton ti bashkë me ta. Pse? Ka se e drejtë është do kujt është, ai po don ti po don. Apo pse pia onalt jap. Sigurisht disa zinaçar që bojnë zina, me qef. Madje ashtu të ndodhur bllad me arsye shumë më të ulta që nganjëre arsyetimet janë më të pista se vetë veprimet që ka bue. Andaj nëse këtë dynja është razi, me babë, me nonë, me këtë razi me bue, Allahu është razi jap. Kjo mjafton për besimtarin. Atë Jusuf alayhissalam me këtë shprehje i ka mbyll të gjitha dyrt e mundshme. Thash që ka mundsi me i dhon shpresë kësaj gruaje në ditë pe ditë me mendu se ka mundsi me plotësuar ndonjë kusht për martë kjo apo. S'ka kushte. Ka marrë fund kjo punë apo. Andaj në bazë kësaj ka thonë innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Nuk ka mundsi me shpëtu kurrën e kurrës ata që bojnë zullëm pa drejtë apo. Jusuf alayhissalam shikoni vazhdi mirësia e këti njëri që ka bo, qështu ka këthi, o petë këti mas mirë, a në kur t'i bësh dikujt mirë, më lajë ti saj ke bo mirë ati, ma shumë i ke bo mirë vetë, së nësë atë që i ke bo ati, a fërë. Kënë njëri kërëkun Jusuf i vogël e ka ble, e ka ndëru, apo? Kënë ndërim dhe kjo pa mirësi,
që ja ka boj ky njeri Jusufit alayhis salam, ai u ka kthy ku? Ju ka kthy në vendin më të ndihshëm të shtëpisë tij, thon, te gryja vet afta. Ja ka rrit Allahu xhalla xhelali huafta. Nga amoraliteti, për shkak të mirësisë që ka bodi këna. Andaj gjithmonë banu i bindën se mirësia që ja bën dikujt, fillimisht e ti e bën për veten tonë para se më bë mirë dikujt afta. Dhe kjo e bën besimtarin don që gjithmonë ambicioz për më bë mirë e para dhe e dyta spërment mira që ka bodi dikujt nga se thot ato oni i kombo vetët mirë, si kombo dikujt e trapta. Për këtë arsye domethënë mirësia është ajo që besimtari e synon vazhdimisht atë. Ju ka kthy, më ka bë mirë, tash edhe na ti bëj mirë, nuk e kthej atë. Për këtë arsye ka një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ai person i cili bën zina me vajzën e fëmijës të tij, me motrën e fëmijës të tij, me gruan e kuishis të tij atë. Kjo është më e vështirë se më bë 10 zinaja për jashtë atë. Të mash e ka mallku pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pse? Ka se fëqinë zakonisht kanë mirësime zvetit, në gjinët, një marë e kështë më radhë, dhe tash me e keqë përdur mungesën e ti, për me të rathu në ndirën e ti, kjo është kurmi për shtërsi, sa pëton. E që fatë kjo cërshë, ndodhin këto sanë me të madha, pëton. Dhe nuk ka besë, dhe sa besimtare e besnik, pëton. Qërë e besimtare, pëton. Se haron kora, pëton. Andaj, ato që kemi thonë vazhdimisht, vallaj, muslimant, janë qelë si sigurisë për zërshë është një, pëton. Nëse ki një musliman, në mahal, në kryshi, ku të kofta, pëton, kjo është siguria me ma dhe mund shma, pëton. Ma mi se, ku shet e qëfar sistemi të sigurimin me instalu në atë mahal, nuk e siguran mahal ma mi se një besimtar me kuna, pëton. Kjo është teorikisht, nëse përresia e realizimit të kësaj praktikisht në bjeneva, pëton. Edhe sa është e keqe, se që vlasnje, pëton, njerëzit e din që filoni ka mundësi me bo, kjo ka mundësi me bo, në teorikisht ata e kanë imitin të na, pëton. Në qovë se na i dëshprojmë këtë aspekt, apëton, përjesia është dyfish me e madha, apëton, se i ke dëshpru si njeri, por i ke dëshpru edhe në to ku e kam burimin e shpresës, apëton, që është feja Allahot, azo gjelë, apëton. Andaj, me ndodhë për para, ka ndodhë, si kurse tjetër, apëton. Mi për tash namazli, tash me mjekër, tash muslimani mirë i devatëshëm, tash që aty ku ataj kanë shpresën, që këtë që të sprej kur, që të mëzik i gale, që aty me i prejk, vallaj, qëfar të rathije për dinin e Allah të shkjapëm? Vallaj, të rathije shumë e madha. Gase me qëka i sigurujem të nga njerës të mapëm? Në tash për i thujem njerësve se mbulesa është simbolin dërshmëris. A do një murut për zinas, a do një murut për keqëpërdurimim, a do një murut, mbula unë japëtën. Në qëfë se e që është mbulu me vjen tash edhe në të rathon këtë dira pëtën. Qëka i thujem nga njerës apëtën? E dinin e Allah të është i tina, aja prapë që shdënë dhe unë që shdënë. Jo, pa dyshim, na ka dëmtu me të madhe neve muslimanën për njësi, apëtën qofë se nuk e runë venin ku Allah Gjellole ka bërë rejtara aty, apëtën. Andaj, motra e mbulume, krasje ka mbulu kokën e vetë, dhe krasje ka mbulu trupin e vetë, që të ruhet, më shikohet nga syrit e këqin dhe syrit e tjerve, krasë asaj duhet me ditë sa ato Allah Gjellole ka vendosë kujdesare në një kufi shumë, shumë të rëndësishme me përësi shumë të madhe, që boni vakia në ufot armiku kaj kufi, do të na bën dëme të mëdha në fen tonë. Për këtë arsye do të thonë shpresa e njerëzve që tu aftë. Se mirësinë besimtari kur nuk e harron atë. Ky njeri që Jusufi alayhissalam s'ka dashur me keq përdor situatën, s'ka qenë musliman aftë. Ata s'ka qenë musliman. Andaj më i ka bërë mirë Jusufi alayhissalam, na edhe pa besimtarë që na bëjnë mirë si u harrojmë aftë. Zban i ka bo mirë, ka thonë, aja është zotë një, më ka ndëru e ndëraj. Andaj, ato mëspajtimet, urejtet, armicit, në skuptimin fetar, nuk bënd të reflektuar në mejdonet ku nuk e kanë venin, apëton. Nuk bënd më reflektuar në mejdonet ku e kanë venin. Andaj, disa njerës e shunë, kjo është pabesimtar, nuk ti, qka du shkeli, apëton. Përka saj, që të kanë ndëru, të kanë dihmu, të kanë gjithurën për të punë, e për fanita e ka bo problemi tina, po tja ke poharin kësaj punë, apëton. Atër besimtar nuk ban me harua, po duhet me di që me kthyn momentet kur me të vërtet e dëshmon mirënjohjen e tij ndaj kësaj mirësie që dikush e ka bërë. Andaj na nuk e harrojmë bamirësinë askujt dhe nuk e kurzojmë kët kthim me identitetin e tij fetar apo kombëtar apo racor apo çfarë do koftë. Mjafton që na ka bërë mirë. Dhe ti e ke po harin, na gjithmonë jemi ata që dina me kthim më mirë se dikush na ka hapni vapën. Qase çështën e ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo mësimi Jusuf të alejhi sallatu selam, s'ka thonë, këfar qafiri, këtu gjykuat jo me listë Allahot, unë e pejgamber, këta përmbojmë zullon, shëptor këtu, s'ka thonë këtë fjallat, vallaj s'ka thonë këtë fjallat.
Në sa njerëz, do të thonë, bojnë zina, pse? Se këto janë zvesh ta, jo me të lumë zbaj, veç me këto apo. Ose me ato bëj, ose me shqiptarë. Kjo është pa, kjo është vallaj marrë me e thol njëri apo. Ose shkon vjedh, vendet perëndime se këta janë çafira apo. Ose shkon bën veprime. Pe kur muslimani vjedh valla? Pe kur muslimani vjedh? Ti çet dush thua se kjo është vjedhje valla. Çet dush thui kjo zina? Çka dush thui ti? Çuaj ç'është dush ti? Ç'është dush kjo puna apo? Ai pe kur muslimani vjedh? Kur? Kur u kon muslimani me tradhë? Kur u kon kjo punë? Vallai kur veç kur do psu dini, kur do psu devshmëria, kur do psu ilmi çfarë apo? Për këtë arsye Yusufi alayhi salatu wasalam pse u kon ai çau kon? Po ai problemi ti apo? Mam ke bu mir. Asta harrojn kët punë kur. Unë ta ruaj edhe gruan tonë mase ja nderin. Unë të pasaj të ruaj ti apo? Kur ti sirun? Edhe me të vërtet. Ky njeri se ka lut gruan vet. Ky se ka lut gruan vet sikur do të vjen tregimi apo? Ma shumë ja ka lut pastaj Yusufi gruan sa i vet apo? Ai çka është? Vallaj kuptimi i drejt i besimtarit për raportet që i ka me tjerë. Na i rrim ka erdhë të tjerë, duhet mirë më shumë sa ta vetë në veçë rrinë. Ka thonë, una ka të hemmet bihi. Aja ka lakmu shumë atë apëtën, hemmet bihi. Ka posë hem, hem arabesh është breng, gajle, qysh me mridhja tjerë, hem me ka posë. Kjo është e qartë, apëtën. Pjesë e dytë është pak ma problematika, apëtën. Wa hemme biha, laula an raa burhan rabbi. Edhe Yusuf alayhissalam ka shpreha hemme biha. Hem, edhe ka pas një farloj të mrendshme për ballë saj, apo po mos ti kishte pa argumentet e Zotit të tij. Disa komente, donçi bën rreth kësaj fjale, leqen nuk kanë mbështetje. Por fatkeqësisht ja hupin edhe domethënë këtë rasti. Në qovë se o qashtu që ata e komentojnë, qëfar kuptimi ka me qëka shërben këtë të rëpë? Nuk shërben për kërë qëpë? Qëfar komente e thënë? Thënë se edhe Yusufi ka lakmu me e bo me të, ato qëka e ka lakmu me të aftën. Mirë po, pasa i është afru, Allahu Gjellewala disa thënë që i ka dalë para veti fotografia Jakubit, aftën. I ka thënë, ki frikë birim Allahot, është të rjek, aftën. Disa thënë se Allahu Gjellewala e ka pengu, drej për det, duke largu, aftën. Qofse ka qenë kësoj intervenimi për Allah Gjellewa Alapëtën, qëfar shembul në morën për kësoj, hubë kuptimi krejt, duhet me qenë shumë njerëzore kjo, duhet me konë shumë natyrshme, për sërbyu si shembul për neve, për ndyshe se ka efektin e vetë, apëtën. Andaj, dhe me thonë, hem në gjuhën arabe, që është breng, është lakmi nga njere, është dëshirë, pasion, thot i bëntejmë i rahimun, është dy loja, apëtën. Hemul khawatir, hem i mendjes, i mendimeve, apo edhe hem i veprimit, që është një me vepru, apëtën. Brenga dhe, ajo me thonë, së përdiqme që jo lakmija, apëtën, por nështë dëshira, ka qenë të Yusufi a.s. në fazën e parë, që normal të këtë njëri shfaqët, apëtën. Mirë po, Yusufi a.s. nga fuqia imani që ka pas, apo e ka mbyt në ven, apëtën. Andaj çdo pejgamber që ka në Kur'an, që Allahu Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall, përmend se ka ndodhur me bën ndonjë gjuna, automatikisht mas gjunait ka përmend Allahu se çish ka bëj istighfar se pejgamberat. Duke vënë pe ademit alayhis salam. Si e ka hungur ata? Ka thënë Rabbana zalamna anfusana. O Zoti, kena bozullon vetë sapo. Yusuf Sulejmani alayhis salam, pse ka thënë kharrakan wa anab. Ka Allahu të ndriçuar dhe ka bu pendu. Në çdo pejgamber, në surën Yusuf ma dhjas në Koranin komplet, s'ka kërkon që Yusufi ka bu i stikfar, aftën. Qep të kuptop se s'ka bu gjuna. Andaj, si kur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur dikush lakmën me buni të keqe, por nuk e ban, e ndërpejnë për hirtë Allah Gjellewala, ju që s'ka gjuna, po ka se o për atë puna, aftën. I qësaj natyre ka qenë aja njërësi. Për të bu natyrshme, se po si shën kjo, s'ka lakmën, një grupë i delë për para, ja kam shilë dirën, edhe ajë, si mi dalë një, kjo s'është natyrshme, atë s'kim në piksoj s'përfitojmë, se kjo njërës është njëri atë raptë. A ne shiko sa njerëzore ka përshua Allahu Gjellewala. Taman, si me konë ti që aty apëtën. Taman. Sa hi nuk është, aji që u konë i zhvesh me kësa apëtën. Por atë ndjenë që ka fillu të shëndruat në lakmi, të keqe e ka mbyt, Burhanu Rabbi, i ka po argumentet. Qënë argumentet Allahot? Imani i ti apëtën. Imani i ti. I është kujtu me njere.
Mirësia Allahu xhallahu ala është këtu, mallësia Allahu xhallahu ala është këtu. E ka njoft Allahun me emër edhe çeti, për këtë arsye e ka kaput me herat. Ane sot e rëndësishme vëllai që na ta ushim veten tonë vazhdimisht me tauhid, ta ushim veten tonë vazhdimisht me njohjen e Allahut azza xhall, se aktivizohet momentin kur sta mermen aty heqa. Aktivizohet. Për këtë arsye që kjo është ai lakmia. Nësin start ka qenë domthon e stopuar me iman, e stopuar me vepra të mira që i ka bë më herët Jusufi alayhi salatu wasalam. Andaj edhe disa prej lezuzve të Kur'anit kur të lezojnë këtë atë, do nuk e lezojnë komplet ajetin. Duke thonë ulakat hammat bihi wa hamma biha. Ja, buin dallim, ndarje ulakat hammat bi wa hamma biha. Për da bo dallim mes lakmisë së kësaj të parës dhe lakmisë së dytë, madje edhe në lexim. Do hiç pa koment, veç kur të dëgjosh dikon që lexon, e kupton se qysh ndahet kjo puna ton. Andaj ne jemi mesatarët. As nuk kemi që e ka lakmu, na udhë bëla lakmit të dështume. Jo të lavdrume, jo as larga saj me kon Jusufi për tyra. Nga se s'kish pas kuptim, shembulli. Par jo as i mos lakmi që s'ka ka pas gale atë punë, do nësi me kon të ras. Së kon asët, valla, ja, së kon, së kon letë për ta. Ka se ka qenë në moshën, në pikën e moshës madhora, për ta. Moshë të për e rëzikshme. Së kon Jusufin këtë moshë 70 vjetë. Që si ka pas, maksimumi ka pas 20 vjetë, 18 vjetë. Në qitë kohë kër aja e kalut, para mëna që farë moshë, aftër. Ata i sështë e moshë, mështë më aktivizu, mirë, po e ka këput me herë me argumente që i ka ditë për Zotin e vetë, aftër. Allah, kush me dërë dhe ti përshkrimi, përshkrim mahnitës, edhe shumë njerëzor i natyrshëm, nuk del jashtë natyrshmëris, edhe pse fletë për një pejgamber të Allahot Azza u Gjellë, aftër. Andaj, të të Allahot Gjellë, ora, ke dhali ke li nësri fe anhu su, që shtu na largojmë nga aj të keqen. Pse? E largojmë nga këtë keqen. Innehu min ibadin el mukhlesin, nga sa aja është për rabëve tonë sinqertë. Sinceriteti është aja që e përtën besimtarin vëllaj vazhdimisht, edhe në momentin kur s'ka asni, kur nuk ka asni rrethon të shpëtimit, kur nuk ka asni sebep, asni litar për të kapë, ja zbret Allahut sinqertit për një litar ku kapët për të shpëtun nga situata ku gjindet aja pësat. Sinceriteti. Andaj vëllazni, në qofë se Jusufi alayhi salatu wassalam, apo në këto situata, kur ai ka pas nevojë për një punë tillë, ka hjek dorë për hir të Allahut fillimisht, pastaj për shkak të mirësisë, se ka harruar mirësinë pronarit të vet, zotnisë së vet, apo kjo krijes, don tim ke bon krijes. E çka të mëmëna për Allahun xhallahu ala që ti tankon mundosh më urujt, e i kujdesëm, e i sinqert, pastaj vjen situat, a kujton se të lën Allahun durrët tuaja? Jo vallahi apo. Jo vallahi, Allahu xhallahu ala kujdes për ty kur ty të çon takata pas saj. Çish ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ihfazillaha yahfazuka. Ruaj Allahun, trun Allahu ty. Ande Ibn Rajab al-Hanbali kur rekomandon këtë hadith, thot ruaj Allahun kur i ri, trun Allahu xhallahu ala kur i mpleqni jafën. Edhe ka pru shembull, edhe kjo gjithmonë ruaj Allahun kur i është nash, trun kur i smut. Si to mirë po ka pru raste mahnice, njerëz në ibadet që kanë qenë Allahut në rini, në moshën tonë që jam tash. Çfarë fuqie të adhurimit ju ka pa Allahu xhallahu kur jam plakave. Edhe sot i shet japën. Shenjëre për shkakun që vjen xhami 80 vjet, vjen xhami falet normal. Tetri masaniku i tipa kjo, jo i tina, po i ka tetri 60 vjet japën, menzi quhet edhe ungjët. Se s'e shpjek trupi i tina adhurim te Allahu ta xhallahu. Edhe ishte dy të njëjta ato situata caktuar, ky sa i ligur çysh bën, po tetë çysh forcohet çuditësh japën. Ka se thash, ai që ka investuar për me kon rob i mirë. Nuk ja dështon Allahu këtë projekt në citatat caktume pas e apëtën, e ndihman me te kalu këtë citatat. Andaj ka thonë, inë në humin i badin e në mukhlesin. Se dhe qoftë, kjo është citatat që ka ndonë mërana apëtën. Pastaj, o stebe kalbab, o kaddet kamisa, me nduburin, o elfeja sejjideha ledelbab. O stebe kalbab. Mas për e ka thirë, ka refuzu, këtë o që ke i thamë, pastaj Jusuf alaihi salatu wassalam, nuk është mjaftuar me këtë refuzim. Ja, po ka fundu me ik për fitnë sapsan, me ik për telashës, nga se tash stabilëm, me buba kjerë një më përsit kjo zi që a bojt, ik për isprove sapsan. O stebe kalbab, nënkar, si bak është garim, nën kanë garu, qa që vrapimi madhë ka qenë, kanë vrapu kush për qilë dirë një parës o kush për mshelë, sapsan. Si ko që farë ik për fitnë sapsan, nën tush, qka për ndo, qa ka kënjiri, kush për njik? Qush ik besimtari për venit
venit të frikës, apëtën, venit të shubës, venit të fitness, apëtën. Në të njerëz, fatkecisht, e një vetën sigurët, unë e i që tu, unë e flasë me këto, unë e bëjë këto, dhe së, ik, vëlla, ik për fitness, ik. E dhe momentin kër ke pështu irë në parë, mos rritë është aty, largohu me njere, mos të kapë kënarije se unë e pështuve, largohu, e lhamna që pështuve që të është ik për aty, të apëtën. Mos të bekalbëb. Andaj pe derseve të ndershmërisë që i marrin pe këtij çaj pjesë tregimit të vllaznisë duhet me ik pe fitness. Duhet me ik pe sprovës. E ku dush? Mos rrin sprova. Mos rrin të lash apo. Nëse një kanë sprovën me një sprovë, nëse të ka ndërruar ti Allah mos me kuati, alhamdulillah ti largova vllaftën. Ti largova. Mos u merr me atë punë apo. Dhe kjo është në çdo aspekt apo. Ka edhe për punën e fesë. Ka era për punën e fes. Allahu xhallahu i ka sprovu dietarët. I ka sprovu xhallarët. Mu marr me të punë tu mëte që ti s'ka kush i merr ato me burgëndime, ban s'ban. Ky është vend shumë i nxehtë këtu. Ma nxehtë nuk ka mu. Nërte është xhenemi aftë. Në të mëjat nërte është xhenemi aftë. Në dikush të kon rahat, nuk kanë këtë rreth, vjen pi atje. Mu përzi këtë punë që me mujt ata që janë medali shkon shumë më mirë aftë. E le mu përzin të ata që nuk i përket me hi aty. Andaj kudo që ka fitne, kudo që ka sprov, ik o vlajnë për atyt, ik! Mos u përzin dikon nga se, Allah, të shkërmënjet mirë vë akia, për një shikim të kushtën me imanin tënë aftë, një shikim të kushtën me adhurimin tënë, një folje, nuk e dinë e pasaj që ka ka mundësi me pasu pas kësaj aftë. Andaj was të bekalbëb, kam rapu kader aftë, e duke rapu, ajo, jetoj me këtë rast, ka dhët kamiso, ja kanë gjitë për masë të, edhe qasë ka qenë fuqia tërhjekës, edhe fuqia ikës, sa që është qky këmishë, apëtën. Sa duhet me ngrinë njëri me a qky një këmishë? Qfarë dhe kofte thjeshtë, apëtën? Me a qky këmishën komplet për masë, apëtën. Do të fuqia madhe. Ma përpara ndodhë që edhe me e plasë, se këtu i në gjitët, se dhe me a qky për masë, apëtën. Në qaq fuqishëm aja ka tërhjekë, mu këthi mrapa, dhe qaq fërishëm ka ikë për isa Jusufi a.s. Ka dhët kamisa humin, shka anë kërëm i nduburin, pe për mas e ka qëkjohën. U alfeja se jide hale dhe lbab, të dira, burë i saj apëtën. Shka në gruja apëtën. Dejta është aja është kryesore apëtën. Si o taku të rëziku, kanë, qka dënimi ati që e përvokon grunë tonë apëtën, përre se me burgos ose me dënu dhe mëzim shumë apëtën. Subhana, se ka heshtë në anë që snapa që ndodhi, pe heshtë. Jo, ta shkadar pej, që kjo është lazin që ulemat të e kanë thonë, dashuria e verbët e mytë njerin apëtën. Ka njerë që nuk din me dashë dikën. Kjo fillim, ka dhonë gjithë ka për Jusufin Alej Sëratu Osa. Apo, ketë ka qenë gjithë me dhonë. Se e ka dashtë, e ka dashë me të madha, apëtën. Nga dashurija e madha e ka qunë bërgë, apëtën. Qështë dhe njështë, tu e dashë dikën e qunë bërgë. Tu e dashë islamin e prishin. Pi dashnis, jo që u rrinë. Pi dashnis, kjo pi dashnis e ka qunë bërgë, jo pi u rritës. Kjo se ka pas haset Jusufin Ali Islam, e i ka po kurtha, e tani e ka ndrejsh, e ka qunë, jo vëllaj. Pi dashnis, dashnija e madha e ka qunë bërgë Jusufin Ali Islam. Dikush nuk di me dashë diqka, apëtën. Dashurija me konë me mas. E ata që nuk din me dashë pejgamberit, kujt ka qenë dashuria gabim? Në shirk. Duke adhuruar, duke thirrë, duke e lutë. Kë nuk ka dashuri kjo. Dashuri do të më konë kur duam me ditë çysh duhet që ky njeri apo. Çelë di kufit. Çysh duhet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Çysh duhet ulemat, çysh duhet kjo apo. Ose gënëre dy çifte burri me gru duan qas shumë, saqë në emër dashurisë i shkelin kufit Allahu xhallahu ala. Ja, kjo so dashni. Burë gru haram. Si aprish burri gruas, haram ose gruja burrit, në udhë bilaps. Në dashuria është e kufizuar me kufit shëriata. Sido qoftë, ka thonë, qka o dënimi ati, jepën. Kjo gruja në fillim, ka pas me ndinë mirë për burën e vetë, fatkecisht, ka mënohë se kjo është shumë gjelëz, të është kjo ka me bua reagim shumë trept, kër e shë, edhe ka thonë, të shpejteni mas pari, kjo vetë gruja e ka mësu burën e vetë se kjo është krim që ka bua kjo. Së duhet me burgosë ose me mytë. Kjo njëri, po shikon si ta që ka pëndodh, apëtën. I ka thonë Jusuf, kale, hira o vedetni, a jam ka thirë mu, a jam ka josh mu, si jam unë e pëtyna, pëtën. Pas e ka unë, o shahid e shahid, pëtën. Ka dëshmu një dëshmitar, min ehliha, pi familjes e saj ati, pëtën.
E ky dëshmitar ku ket tash atë? Dëshmitar është ai që shem me sy. Pse Allahu po e quajnë dëshmitar dikon që s'po she? Se ka pa e ka qujtë Allahu dëshmitar atë. Kjo është se kanë thonë lemat vllazni këtu, kanë thonë dietarët se nganjëherë rrethonat edhe argument e përgjithshme të anshme kanë mundësi më ngrit në shkallën e dëshmisë të pamë atë. Argument për këtë Surna Ali Imran Allahu xhallahu thot shahid Allahu ennehu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Allahu dëshmon se është i vetmi që merret të adhurohet. Dëshmon Allahu xhallahu, ka se një vit në vet. Edhe malaikët dëshmojnë se kanë pa. E ulemat ku e kanë pa Allahu xhallahu. Po nga njohja e madhe që kanë për Zotin është sikurse me pa. Andaj ata se kanë pa Allahu xhallahu, po për shkak të argumenteve të shumta që e kanë për Allahu xhallahu, ja u ka pranuar Allahu si me pa. Andaj i ka marr dëshmitar ulemat. I ka marrë dëshmitar, ju keni me dëshmu, se unë e më hakë, kjo është presje mua dhe vëllaj, dëshmitarët e Allahot në tokë, se Allah është i vetme që mërëtën të adhuruat, dhe kjo i ka po, ka një ndërshaja, për dësene dhe dikur, ku e ke pati? 1, 2, 3, 4, 5, 10 cumë. Ma mirë se me pa ka herë, se me pa së një shekë të punë, sikur se ka herë, për shamu, në rraset luftës, edhe kjo ka ndodhë, edhe në Kosovë, edhe në vendet tjera. Njerit ka marë informata për mahalën tjetër pi akrebave në Gjermoni. Po se medet ka raportu, kjo ndodhë këtu, aji që të jështë se din që ka kapëtë. Aji po kja e shepë, po nuk din që ka po ndodhë, ma mire din aji që është përshka kërëthanëve tjeshtë me që ka i kapëtë. Gajnë të mëhonë, aji që din me menagju dhe me analizu argumentet, din marë të një përëdim, ma mire saj që kënë që ti me e papëtë. Ane që kjo kënë i meqëm, edhe ka hanë kadale, pëtë. Edhe ka pru një argument shumë qartë. Në qofë se është gris, është shky, këmisha, min kubullin për para, fësat e katë, aja ka full, e kjo është të rajta, fëm. Në qofë se është gris, për mrapa, s'ka mundësi, fëm. Atëre, këdhebet, vë hua minë sadikin. Edhe, aja është të rajtë, nëse kjo ka full të vërtetën. Kure ka pa, sahi, është shky për masë. Ta shikoni, po vlasëm për burën e kësaj gruaje aftë. Kjo burë kësaj gruaje, fillimisht, pe gruës ti ka njësë se kjo është në krimi madhë, do ja du të me burgojës, do të me mytë. Kush do që i ka po këtë punë? A e njëti që të pe gruës vetë? A po, pas ta e pa dilimin kush e ka po, o bin që i ka po gruja vetë aftë. Krej që ka i ka ndru këti njëre është që mos të merë është dikur se të aftë, se so gole që i ka po të aftë. Krej që i ka ndru këtaj, ka thonë që të e ka thonë. Fëllem më ra a kamisa hë kutë dhe minduburin, po se e pa, se këmisha është grisë, është shkypen më rasë, që ka thonë? Ka thonë, inë humin kejdi kune. Kjo është kur, thë juve, që është të bënë një grata? Që është më në bëni? Inë kejde hune, adhim, me të vërtet, kursat edhe gratës, këte grave janë të maja, që këtë farderë se për kalëzën, e pasaj ka thonë, Jusufu ari dhe në hadha, o Jusuf, mos e merë me këtë punë. Kone kalume, e ti gruja jem, kërko fale për këtë punë dhe për mshirën me që i ka qëpër. Kër njëri nuk, kër gruja e ka pakët, që burrëve të speko gale, a unë nalë që të? Ja, përsa, tani dirë si arshëm, i ka thirë të shket gratë, mi ju ka zhu, të shkut tim nu, se e kalej kufin në kujdestarit, kësë su më tha kur gjë, ta ashti, unë e do t'i graj, dirin në fund, ma di do të mburë me këtë më kata fund. Që kjo vëllazëria vëllazë që kur njeri në familjën e ti nuk e luën rolin që është duhet, bëhet neglizant, ja anashkëllon do punë, terminohen ata pastaj me botë këshia, se s'ka kushinal, nuk ka kushinal. Prandaj po të më thonë që, gruja nga natyrshmëria saj, Allahu xhallahu e ka kryuar të dopt, dhe ka kryuar objekt të lakmis nga ojsh të jashtëm, kjo është regull, s'kem që me më huktu, asim të zbulu të qëkat madhe. Andaj gruaja që nuk është në kujdeset e burrit të saj, mos u çudit që kanë duhet pas sajën. Edhe po tjetë me devëshme, devëshme vaptën. Edhe ka shumë shemë që kanë duhet për këtë punë që dëshmojnë të këtë që po flasëm. Pa një njëri që e lëshon gruën e vetë, me punu në mes në 10 burrave ndryshëm, e me punu në tretën e natës, e në bëndë dytë, e në dhëmë tretë, e në teren, e në seminare, e të shku dikun, pas taj thëtë, palaho që ka bo një vakia, që ka duhet atë njëri me i vaptën? Kush pret me ta rrit gruën që qan kur ti në shtëpi i rumb fëmitë tuaj gruaja të shëtit dikon. Kush pret me ta rrit gruën? Kush? Po vallahi starun kur kush e vëlla. Kur pse me ta rrit atë? Pse me ta rrit dikush gruën kur ti se rrun atë? Andaj
Kjo është porosi edhe për për gjithë veneva. Edhe për mbulesën, kujdesin për mbulesën e grave apo. Ka se nëse ti s'e ke mbulesën në shpëton, kush pret një aqit apo? A ne zonë vjen an kon vallahoj, s'po të ngulem me qit shamin. Mi vllam s'po të shamin me qit. E familja kush pia vesh apo? Ti ja ke vesh apo? Andaj do të mund të duhet me kon shumë të kujdesim këtë pikë apo. Nëse ti s'kujdesh për nderin tën, kur kur me fytyrë tokës nuk ta ruan nderin tën, mos këto mos prit, hiç. E pastaj kur të kafshosh atje ku nuk pret më kafshu, mos thuaj çka ndodhi ose mos thuaj se ka kavim të madhe vallahi. Se vallahi ndodh atë. Ma shikoj njëri. Kruja kanër para lemran për situatën. Mirë po. Nuk ka kënë me e thira, se i dekt ja qohet. Jo, vëllaj, pëtëm, se që i dekt të kë? Këj i kalëzën shumë mirë. Unë e këmë bo, e këmë... Ti më leje këta, ti më kërka fali atje o kërë kjo punë. Qështë më kërë kjo punë? Edhe fundi që atë du më thonë vlasni për këtë, edhe pëse mbetin shumë vëllaj dobi, që këna mundësi me nëzirë për i kësaj mirë, po për i derseve të kësaj që i marëm është se vetëmija e burit me grunë është ato që ka shëriati për i mëti e ka ndërprej apëson. Edhe kur kush më sëta apëson, jo edhe për punë, jo për interes, rruja apëson. Vëllahi, vetëmija e burit me grunë është rëziko. Andaj ka thënë pejgamberi sërë Allah, se më gënë këtë përësi të ati që në kam su gjithë dëkajrë, me idhën Allah të azogjelë. Çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ka thënë iyyakum ad-dukhul 'ala an-nisa. Runu, mos vini te grat apo. Mos vini te grat. Ka thënë ja Rasulullah, ma balul hamu? Çka puna e akrab vllau të burrit ose djalit miqës burr i akrabai vjen? Ka thënë al-hamu wal-maut, ai është dek. Ai më rrezikshëm. Për çfarë syje? Ka sa i shlir. Më mor diçka, më shku diçka, në çat fërkim, pa qëllim. Nauzu billah, kur ndodh tani mu unë s'pom që ndodhë në gjithë shpi. E pa një me ndodhë është katastrofë për këtë dunja, për një me ndodhë në 10, 20, 50. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, nuk këm lonë mas meje, sprovë për umetin të më të madhe se grata. Ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, i të ku dunja, o të ku nisa, ruaj unë i pëj dunjas, pëj sprovë e saj, edhe ruaj unë i grave, grata si në dunja, jo për këtë sëpërë dhënje se ka veqë u grunë. Fa inë, këse këtë pasë e ka thonë për e mësa pëtër, ka thonë, nga se me dëvërtet, shkatërimi i beni Israelve ka qenë përshka këtë grava pëtër. O dhe zni, beni Israel ti kam pasë me 10 mira pejgamber, qështë keni ju hëgjalar, ata kam pasë pejgamber. Pejgamber, hoqë kam pasë. Ska me mësu dikush, pejgamber, me mira i kam pasë. Ata kam pasë sofer për qëllë i ka zbetë, o dhe zni, pëtër. Ata kanë pa mish ka ju deli, pjekt, pe qëllë ka ju vjen. Këtë tu i kanë pa. Në asë për një përni si këna pa, pëtër. Kus i ka prikësha, pëtër? Kus i ka bo të malkum, të vratë, në njile, në kurane, kus i ka bo? Gratë e ty në, pëtër. Dhe rëziko kjo punë, pëtër. Besë më tojnë ruët. Lej që ka thonë tjertë, pëtër. Lej që ka thonë tjertë, pëtër, se da vete e këtoj. Lej ato. Nga e pejgamberin, sallallahu sallam, pëtër. Mos u përzini me gra, pëtër. Edhe kujdesi më i madh vetmia me top në punë. Vjen në punë me ta kry diçka, ruaj vëllai sa të ki mundësi atë. Ka nevojë nga njëra më thonë caktuar. Minimum i tapën. Kryo punë dhe ec, s'ka nevojë as çabona u lodha, çu shkova çka. Mjafton atë. S'po thonë me kontegër, po aty ka zosilën tonë dhe moralin tonë apo. Nga se vëllai çdo s'po thonë s'po thëmë gjdo fjali, gjdo shkrojnë e shtu me të kushtan apëta. Gjdo shkrojnë e shtu me të kushtan. Andaj ki kujdes që pasilësh apëta. Dhe kjo është për fond që ka i ka thonë, dhe honë, jep me kuptu se në qëfar shëshnije ka arnu Jusufi Alehi Sëratu Hasan. Kur burri e nëzën grun e vetë, përdore në zina, edhe gale nuk e ka apëtan, e kynë moshën e pjekurisë është, dhe në kulmën e epshit, dhe që aty ka po sabër, qëfar arsye kemë na me thonë pasaj në shoqni ku jemi na, pëtër, të na hala vrahon për të punë. Hala në do të punë, do në hala nuk ka bashkë kalaj me po këtër punë. Kjo do në shoqni e jonë dalan për e tyni që e kam pasa, pëtër. Apo, ka dalu, e kanë zonë grunë për dore ka po, ka njik njerin, ha u dhubilla, e kanë, të dire e kanë zonë, as i ka ka zukur kush, as e ka po me sytë vetë. Edhe ka hesh këtër mesele, pëtër. E ka hesh këtë mesele.
edhe mos me kon gruaja vet mandej kur ku do ta shpjegojm me instrumente e burgos as mbër se kishti çati kishon halamen ai ta japta çka që ka thon pejgamberi sa thon thon mallkimi Allahu që mbi dejuzin apo dejuz thon përhapet amoralitetin në shtëpit vet përhapet e keqja në shtëpit vet kthyrin familjeve tyre far seriali tyre far burrit hides atje të shminkat burri kthyr tyre far gruaja atje do që të kthyrin bash kush gale se ka valla kjo është më duhet paturpsi apo minimum që kemë mundësi më thon familjet e muslimanëve që ndodha apo çati gruaja vet është çati burri në televizion ata çaz bën tyre far skena me këto serialet e prishta edhe do të kthyrin edhe pin çaj thotë s'po ndodh kur gjapta kur xhelozia valla apo qëse gruja nuk e bën këtë punë, që është me adapt, ajtë lakmanë për seriale, avton. Ku është burë i shpisë, ku është stubi, ku është kry familjare për në të këtë vjenë stane, avton. E pas taj, thirë, vallaj hoqë, miku qika, zikush e mura, avton, po dikush e kishë pa marë, avton. Ikë vallaj dhe qika ti, këtë gruja ti, këtë ikën, avton. Se këtu e fatkeci të përdit me që ne ju për në ndodhin, njerë për palavaqohen me të, vallaj fatkeci, avton. Ne ju për në vinë raste rënqese që vallaj njëri të merot me i folë, avton, ju me ndëgju, avton. Të ngra, me 5.000, me 6.000, ka i këburit, i ka pëlqyë ati në zyre dhe u shkuo vlapëta. Që kjo është për të shmëria Kosovë që pëndodhë. Dhe si në këtë punë për me kesha, si në këtë punë për... Vëllaj, këtë në punë për me kajta, pëton. Që ka pëndodhë në familjet e muslimanve, e shqiptare, që kretë të vene këto. Pëton. Ketë nemen për parimit, emancipimit, e daljes, e shkollimit, e kështë më rada, pëton. Ana nuk jena kundër shkollimit, as jena kundër, po jena kundër zinaz, vëlla. Jena kundër moralitetit, jena kundër mu përzipur me grund, kundër sa jena, pëton. Ka se çeshka thot Allahu xhallahu ai që na ka kriju, që na gjen më së miri, çeshka thot Rabbul Alamin jafton. Unë kam keq. Sprish po mos më ngomu. Çevlla më raptën. Çka ndodha jafton? Kur përhapet Deus lëku. Deus në më, ne nuk janë një çka bën familja ti, çka kur përhapet çka bota. E she gurnë vet ka pin kafe me tjetrin, thot aulad. Ç'shtu ndodh? Wallahi ç'shtu ndodh jafton. Andaj po domosh na duhet mbrojt. Wallahi duhet mbrojt vllazni jafton. Me bë dua Allahu xhallahu më na rujt gratë. Motrat e më ndarojt qikate pi shirit të madhë që është për hapa për. E me dit njështë vëllaj rëzikun e zinas unë që të thashtë fillim apëton shtazve u këshim pa për të madhe kër e këshim bua jo njërzve apëton vëllaj shtaz kër e bojnë në marri jo kër të bojnë njërzve apëton pa kër për hapa të lakmija të njërzve mu si do këtë më kërgjë apëton edhe lusim Allah në gjellera që në runga keqe apëton ne imbron familje tona pe gjithë keqe, pe gjithë zezi. E në takim nashë me lene, Allah Gjellar, do të lasëm edhe për fazën e dytë, për tentativën e dytë të kësaj gruje, për ta gjunzu Jusufin, mi po ka qëllu në burë të forë, që nuk gjunzuat, pranën burgun, po nuk pranën mu shpal i pa moral shma. Dhe në takim nashëm, Zotë i shpërlevë, të sërë Allah, më la Muhammedin, wa la alihi, wa sahbihi, wa sallam, me të slimin këthira.